Rock Academy rikthehet në Shkodër, por këtë vit me një risi, me degën shkrim muzikor. Faza e parë ka nisur që prej datës 16 korrik dhe është mbyllur këtë të premte. Për këtë aktivitet, flet dhe i mirënjohuri Markelian Kapidani. Si çdo vit, Rock Academy kthehet edhe këtë rall me të reja. Jemi në fazën e parë të kurseve dhe konkretisht në këtë moment po zhvillohet kursi i shkrimit muzikor. Është një risi e cila sjell teknikën e shkrimit muzikor përmes instrumenteve digjitale, siç janë softuerët modern të shkrimit muzikor. Kjo gjë sjell tek studentët, pra jo vetëm mënyrën e shkrimit, por edhe në një tonë më të afërt teknikat e reja tipografike për të shkruar partiturat. Ne normalisht i kemi zgjedhur në një farë mënyrë ato studentët, që e kryesore është që ato të jenë të interesuar për leksionet që ne japim, pra të kenë interes dhe normalisht ky interes vëhet pastaj në funksion duke bashkëpunuar në grup, se ideja kjo është në fundit që studentët të krijojnë një rrjetë me natyre. Natyrisht, pandemia ka sjell ndikim tek organizimi i aktiviteteve. Këtë vit ne i menonim të bëni diçka me të vërtet madhe, por fatkeqësisht pandemia në ka detyru të zvoglojmë pra aktivitetet, ose t'i minimizojmë një farë mënyrë, pra, sepse ishte pa mundur pra që të krijoheshin ato projekte që ne kishim, ku fluksi i pjesëmarrjes ishte pra më i madh. Dhe jemi detyruar pra të presim disa aspekte, të presim me gërshërë. Si do kjoftë, ne vazhdojmë pra me ngulm, sepse besojmë në projektin e Shkodra Jazz Festival dhe Tech Rock Academy. Kemi vendosur pra gjithë pasionin, gjithë dëshiren për të realizuar diçka të mirë, fillimisht për qytetin tonë, pra për Shkodrën, dhe më tej kur me shpresë për të hapur edhe në pjesë të tjera të Shqipërisë. Aktiviteti organizohet nga shoqata kulturore Rock Jakaj dhe financohet nga Bashkia Shkodër në kuadër të programit Reload, si dhe me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës.